Inspektorati i ndërtim urbanistik ka nisur aksionin për prishjen e objekteve pa leje në kryeqytet dhe këtë radhë është përqendruar në zonën e Alidemit. Gjatë këtij aksioni pritet të prishet rreth 600 objekte të jashtëligjshme. Aksioni nuk do të përqendrohet edhe në zona të tjera të Tiranës për të vijuar më pas drejt qendrës së kryeqytetit. Ndërkohë nuk ka vijuar aksionin edhe në qytetin e Kavajës, ku është prishur monumenti i obeliskut i demokracisë ose siç njihet ndryshe, monumenti i dy gishtave. Me arsyetimin se sheshi ku ndodhe do të rikonstruktohet. I menjëhershëm ka qenë edhe reagimi së Lizë Blu lidhur me këtë ngjarje. Në një dalje publike, deputeti demokrat Edi Paloka u shpreh si kryeministri Rama me këtë akt, ka shembur karrike në pushtetit të tij dhe se populli do të shpërthejë në revolta. Me këtë akt, Edi Rama ka ndezur fitilat e një revolte popullore. Me këtë akt shëmtuar e provokues, Edi Rama ka kaluar çdo kufi. Ka dhunuar haptasi qytetarët e Kavajës dhe gjithë vëndin që nuk mund pajtohen me përpjeket e ti për të lindur diktaturën pjell e cilës është edhe i vetë. Duke shëmbur simbolin e demokracisë, Edi Rama ka minuar përfundimisht stabilitetin politik në vënd. Monumenti obelisku demokracisë ishte kushtuar lëvizjes së parë demokratike në Shqipëri, që u zhvillua me 25 mars 1990 në Kavaj.